Mert, dhe një tjetër e nonë se ma lehtë kalonë. Administrative janë gjimit të caktura a apoj nëzirin në hane e mardhemi kontraktore në të rinë si që kemi në shkru para së të njësë komision të bimë. Për gjësi duhet të shumë në gjëndisht dispozita për kohë se legislative të vijqës e gjimit në gjurë. Unë po hopë diskutimin, fjollën e ka të kërëtove. Në faktë të gjimit ka vihu shumë herë atë komision dhe të të përnë një gjemë e ka licencët atë për mbikëqyrin profesionalit të që atë të pinë të të marrë atë shkojnë në të pavukin në gjithë logari gjemë. Se duhet me shpërzu 50% të kapacitetet? Na si pa edhi, që ka ndodhë me dy korekt? Ministër, pytje, jo, du pytje, pse e ke pu punën me dy korekt në vazhdu të ndodhë atë në... Prandaj, në këtë drejtim mund them që mbi këtë bazë, Ministria Infrastrukturës dhe Transportit kanë nxjerr udhëzimin administrativ 02 fraksion 18 për homologimin e automjetit, i cili pasi ka kaluar në gjitha procedurat e konsultimit publik të palëve, të interesit ka hyrë në fuqi në muajin prill vitit 2018. Do thotë nuk kemi pas vërejtje, nuk kemi pas vërejtje dhe unë në bazë të ligjit që është miratuar në parlamentin, që nuk e kemi miratuar ne, është miratuar nga legislativi i ma pashëm dhe mendoj që është i sponsoruar nga ish ministri Zharku, nga Ministria Infrastrukturës dhe asë në qmim nuk kemi lujtur e asë një form, do thotë, por ligji ja ka mundësuar jo ketë për kufizim, po është i pa kufizuar. Ne jemi munduar që mos të kemi monopol. Dhe po në ketë komision, që është nga Tajeksi, asni vend nuk përmenet monopoli. Saj për ketë çmimit, pra po e thëmë, është i nënshkruar nga dy ministrat, ish ministri Fatmir Limaj dhe ministri i Financa, Ahmet Shala. Prej ati momenti, asë kom ndryshuar ligjë, dhe asë nuk e kom pasë në dërmenë që të ndryshoj, do të thotë, saj përket pagesës. Pagesa unë 74 euro, 74 cent, dhe plus të dëshëja. Zoti Minister, ligjën e kemi për para, nuk ju kemi thirë për ligjën, ligjën nuk është në kundërshtim me kushtetutën, ligjën nuk i garantën në asë një dispozit, në asë një të vetme, një subjekti ekonomik monopol, në asë një dispozit të vetme. Ju i kene disa letra nga zonja Apostolova, na kemi ngri që është në kuvend, po si zakonisht deklarata tona nuk po merën parasysh, dhe në asë një letrë të zonjës Apostolova nuk flitet për ligjin. Ajo që ka ju e keni betonu me uzimin administrativ është vazhdimi i monopolit në përjetësi. Unë e tha me përgjësit plot, uzimi administrativ 02-2018 është derivat i ligjit që e jep të pak kufizuar, por që e hap tregun. Tregun nuk hape qashtu, por ne pas letrës e Apostolovës kemi kërkuar ekspert të jashtëm që të bojnë fizibilitetin, është formuar dhe tani e kom edhe drejtorin që do t'jau spjegon, është formu komisioni që ka dhënë rekomandim, nuk ka, në bazë ligjit është i pa kufizuar. Ligjin marë unë jam, i thirën ligjin jam në fjallë tua, unë japi përgjësi në bazë ligjit, dhe unë mendoj që ligji ja ka mundësue a fatin të pa kufizuar, dhe jam i thirën në bazë ligjit që ju keni prunë. Nëmonë, ne nuk rrim homologim, ne e njohim homologimin evropian. Homologimin evropian janë shtetet caktume, laboratorët caktume që e kryjnë, në bazë të alëshoj i lëshojt dëshmija që kë automjet plëtsën kushtet, edhe kur vjen të nga, ne e bojmë verifikimin a është që kë automjet identik me që të që kemi ka ofru dokumentacionin. Në mund, kjo është ajo që ka bojt të nga edhe që e bojmë gjitha shtetet rajonit.
Ne kemi kërku që të vinë ekspertë të Bashkimit Evropian ta shikojnë aty, a ka dikun barierë ose nëse kemi diskan legislacion, cilat janë propozimet aty në cilat ka më shku në përmisimin e kësaj gjendis. Ky raport, nuk ka orë ministri heq, ka orë prej apostolove. Nuk e ndi vetën për gjithë, sepse nuk e kom nënshkruar kontratën për 10 vite, e kom gjetur, kontrata është nënshkruar për 10 vite nga para, do thotë, në 2008-2009. Fatmir Limaj, dhe unë nuk më falë, dhe ja thashë edhe 100.000 herë, po më duke që ju adin, dhe nuk e ndije vetën për gjithë. Sa i përket opinionit të po këtyre që e kanë sponsoru ligjin, që e kanë pasë përgjësin për përsërizët vetë herë në Sedani, ka qenë ministri Zharku që e ka sponsoru ligjin, ka qenë Muhamet Mustafa, kryetari këti komisionit. Krimi kryesor është në vitin 2008, njëjtë sikur me Zëmobajlin, është nënshkru një kontratë në shpërputhje bile edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës në 1919, ku jepet drejt për drejt një përfitusi privat monopol në fushën e homologimit, atë që shpithoni jo, nëse s'ka ka homologim, verifikimit teknik të automjeteve edhe lënja një qëfar do titulli. Po për këtë proces, me një vendim të ministrit është kriju, duke i shkelur gjitha procedurat, bile edhe të prokurimit publik, një kontrat e cila është edhe në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës. Tash, që është krimi parë. Krimi dytë është kë. Kush do që ka pos vullnet politik edhe e ka kuptu krimin, shumë është kalaj me nalë, zoti Legaj, këtë krem. I ki gjitha autorizimet që të jep kushtetuta e Kosovës, ligji. Jo, pëse me ndryshu ligjin? Cilin ligjin me ndryshu? Aja s'ka lidhje, ligjin është bon vitin 2017. Kontrata ka lidhje, jo ligjin. Kontrata dhe uzimi administrativ, falë bre. Po ligjin. Po ndëgjë, mas pari të ligjin, mas pari të ligjin i ki gjithmon shprejhet në shumës. Jo, mëj po për shumës. Pa, ligjin rishë, kurtojnë jurist. Se cili që i registruat veç e veç, po këtu mund t'jenë 4, mund t'jenë 5. Indëruar deputet, unë s'po tham, unë s'po tham që jam për monopol. Po t'ju zimin administrativ ja ke përshtot, jo, nuk jam përshtot. E dyta, me vendimin tënë, të me një korekt kemi a vazhdu kontratën e urologit. Jo, bre, se ka vazhdu ligji, që shmëre, ja ka vazhdu ligji. Ligji ja ka vazhdu, jo unë. O, ajo s'ka dënë kontrata. Jo, mërë, s'ka dënë kontrata. Ti e ki kompetencat për me ndërprejat kontrata. A i ki kompetencat për me ndërprejat kontrata. Me pësue. Që shmë pësu? Ma mërë, se ligji është aji. Se të shumë për mikrofon për flasme në atjertë. Onë të gjë zëtni. Për këtë kontrat ke mujtë me pasë penaltia nëse e ke shkel për shambull në vitin 2016 ose në vitin 2015. Për ato këshu mujtë me pasë debat, do të të licencën, licencë pakufizuar që dërevan si pas nenit 34 të ligjë. Po te, apo pa i tërë që e ki autoritetin që tash politik? Po nuk e kom autoritetin me kalu në bi ligjin, nuk e kom. Nuk e shkeli ligjin mu tranuti. Po nuk është shkeli e ligjit kjo. Nuk e shkeli ligjin mu tranu, po të thamë. Po të mëre e ke shkeli interesën e Kosovës? Po shkelja kryesore, o zoti Legaj, shkelja kryesore, apo e kuptën të që monopoli, jo e pa kufizuar, apo e kufizuar? Dë gjoma fjollën. Tregun, pjo tregoj, që unë jam për treg të lirë, edhe do të hapet në atë moment që të kemi fizibilitet dhe ta na shofin sa qendra duhet. Zoti Leka, e më është më përgjigj me një pytje, Eurolabi, a ka monopol të pakufizuar si mas të e? Monopol nuk ka të pakufizuara, sepse ne pe presim fizibilitetin dhe në bazë. Nëse nuk ka drejtë, jo më rësmuj mi andërprej, qa të në mi andërprej? Nuk bënë shkelje tas një ligjit. Ligjit, ne një mërë 34, pësja keni dhonë? Kushtetut mërë konkurencën e ki. Me kushtetut, qërë kushtetut? Ki vendimin e autoritetit konkurencës të? Ekspertin që e ki prezent,
kur është i punësuar pozitën që e ka. I njëti, a ka të hyra, të ardhra familjare prej pronarëve që është në këtë rast Eurolabi. Devol. Për shkak të bashkë ndërhyj lutem se është dikush tjetër që menaxhon atje. Ti je këshilltari atina jo jemi. As ja saj. Vazhdojnë, atë lutem se prita me radhë. Kur po flasim për udhëzimin, udhëzimi po ashtu është i dëmshëm, është në mospërputhje me ligjin. Përveç se kam një pyetje konkrete, a ka shkruar eksperti këtë udhëzim? Për Juve e di që jo, po para se me dhëmë përgjithën për udhëzim, a e ke kontratën e shumë për folën, e rrezikshme, e dëmshme? A ke lexu, se po flet për leximë, a ke lexu kontratën? Çka thot njeni që ja vazhdon afatin? Edhe pse nuk na ke sjell këtu, sepse në bazë asaj kontrate janë edhe 10 vjet. A e ki, a e ke lexu pse s'na ke sjell? Edhe nëse se ke sjell, kur do me sjell këtu? Një datë, kontratën që është bërë me homologimin me kompaninë përkatëse. Ju referova 10 herë drejt tash. Mos banën pyetje se shkruaj më evidencë dhe përgjigje. Ti je sot i më përgjithshëm pak se po ti më dhon ligjëratë koleksioni. Eksperti po s'ka nevojë më mëse, po më do kështë nivel më marrë ligjëratë këtu. E ki nivelin më të pulë se se cëllë i pendjeve këtu. Deputet, mos para që kanë asë i jo mu. Jo po është të pru. Jem të furë për homologimin. Eksperti po gjendje, së shqetsu se gjendja. Eksperti tha nuk është homologim. Lezo udhëzimin që thot homologim. Unë i referon atë qysh leje. Qka me lanë, ti leje qka pa të vynë tyja? Nuk po le mera, do me t'i lexu ligjet çka nuk di çka ke interpretuar. Po po ndërhyn se ashtu fol kryesuesja. I qet je, a ja të ngop prona. Vesh merr leje atje me fol, jo këtu para meje. Çet ka zënë udhëzimin. Na nxjendje kena ra, se na ke sjell ti. Po referohesh mandatit para 3 mandatën këtu vend. A ke lexu për kallzon atë? Ministër. Çet ka zënë secilin an. Vesh prit, apo do të fundit më rëndësishmi që është që secilin ju ke përshtat çet udhëzim as ekspertu ju se ka bën. E ka bo qaj pranoj që të përfituat atje, e jam i sigurt, se do të më deklaru një rako të hyra përfitime familjare kë, e tani me orte qaj momenti. Do të më, po mirë, prandaj po thamë, mos jep për to, mos jo referat një akurë zhërë. Se cilën, po, marveshën bilaterale, o para po, masa ne këmë e përfitu edhe në përmes në kontraktorve, me uzem, që këtë që është të përfitu tash, se po mjezër me përmenim shumë herë, se i përna privilegj. Se cili kusht, kriter, teknik, i objektit, prej hapsirave të kuzhinës, e të salonit, e të koridorit, e të administratës, e të parkingut ju kanë përshtat këtina. Unë për thamë, ta dëshmoj. Ligjit, jo se kjo uzim, jo nuk është me ligjë kjo uzim kështu. Uzim e spesifik, jo të ga busa e vetash. Më të lutëm, se këtë zirë uzimin, mas është ligjit gjithë shka. Po për dve ketë se është për me tarë ketë, se na ke pru një gjendje me full qëtë njërë. Po, veç, pse është udhëzimi prana? E ke specifiku edhe çfarë klime me pas? Çfarë ka të montuar ai? Po prana, edhe metrat katrorë të kuzhinës ai ka, po leja çfarë punë? Ku e ka klimën?